Tash paramendo ajo rruga prej qendrës zejtare, prej Ilirianës, deri te qendra zejtare. Krejt ai jazi, krejt ato shpia në anën e djathtë, e deri te rruga Rami Sadik atje te centrala, krejt janë një ndër zonë. Asnjë element, asnjë shtëpi, asnjë guri, asnjë gozhdë, asnjë kur, asnjë element, asnjë koherencë nuk kanë në veti. Çarshia e gjatë është fund mbrojtje se kanë koherencë objektet, kanë një histori, kanë një lidhshmëri shpirtnore, kulturore, historike, arkitektonike, ku ta prek është e trashëgimisë, por që jo nëpër ato lagje, për shembull tu në Jarinë, unë nuk di, janë dy shtëpia, dy konaqe, dy shtëpia të vjetra në mbrojtje. Tash, me siguri, pse ato dy aty unë ka shku. Do të me shku komplet. Do të me shku komplet lagja, deri te Hasan Çeshme rruga. E paramendoj Jarina sa ka nevojë për investime dhe të ndalet gjithçka. Tash, mu sot mu ka kujtu, sinqerisht me thonë, sot mu ka kujtu, unë e di një, e di që Jarina është, ato pllakat janë prish, por që edhe e di që nuk po rregullohen sepse pritet të futet ujësjellësi, tubat e ri të ujësjellësit, edhe të njëra për gjithmonë të kryet problemi i ujit. S'ki nevojë me fut me. Nuk kemi guxu me prek. Ti e prek, por që kemi pas, nuk kemi marrë me ligjin.